Përshëndetje zonja zotrim, mirë se po takohemi dhe këtë shtunë emision ekskluziv për kryeqytetin, se çfarë kemi përgatitur për këtë javë, ndjekim titujt kryesor. Kryetari i Prishtinës Përparim Rama kishte premtuar se në javën e fundit të shkurtit do të hapej thirrja e të ndërimit për sheshin Gjoshbosh. Mirë po kjo nuk ndodhi madje as në mars. Nga komuna thanë se synohet që ky investim të kryhet deri në fundin e këtij mandati. Faturat të shërbimeve komunale dhe jo vetëm pritet shpejt që konsumatorët i marrin ato të mbyllura në zarf. Kjo me qëllim të mbrojtjes së të dhënave personale. Megjithkëtë për ndërmarrjet komunale kjo nism po del të jetë sfiduese. Kompania rajonale ujësiesit Prishtina më 2023-ën ka evidentuar 220 kyqe ilegale në rjetin e ujësiesit dhe ka dorëzuar mbi 70 kallëzime penale, derisa ndaj kësaj kompanie regionale, borxhet janë milionshe nga ana e konsumatorve. Së shpejti faturat e shërbimeve komunale që i paguajnë konsumatorët do t'i pranojnë me zarf, pra faturat e jenë të mbytura në zarf. Pse po bëhet kjo dhe sa është sit për ndërmarrjet publike të kryeqytetit, mësojmë detajet nga gazetarja Blerina Doshlaku. Kushdo që hynë këtu mund të mësoj sa borxhe kanë banorët për ujë, rrymë, ngroje e ndonjë shërbim tjetër që kanë marrë. Kjo për faktin se faturat që lëshohen për këto shërbime e shpenzime janë të pambyllura. Kështu nuk do të vazhdoj edhe gjatë. Këto fatura që tek qytetarët dorëzoheshin në këtë mënyrë, në hyrjet barinësore apo edhe në shtëpi, kështu do të vazhdojnë deri në datën 30 qershor të këtij viti. Nga një korriku i këtij viti, këto do të dorëzohen në mënyrë të zarvuara tek qytetarët. Dorëzimi i faturave të mbyllura do të bëhet pas kërkesës së agjencisë për informim dhe privatësi. Në janar kemi fillu veç t'i takojmë të gjitha ndërmarrjet publike në nivel komunal, në por edhe në nivel qëndror të përfshi prej CATS, në më thonë si regulator, pastaj termokosin, higjenoteknikën, edhe ujësielsin, por jo vetëm në komunën e Prishtinës, normalisht edhe në gjithë territorin e Kosovës, dhe kemi kërkuar nga gjitha ndërmarrjet publike që faturimin ta bëjnë si pas kriterëve të ligjit, e që është pikrisht mbrojtja të dhënave personale. Në ndërmarrjen publike banesore të Prishtinës nuk janë njoftuar për këtë vendim. Anisi i zorshëm për të zbatuar, këtu thanë se do të ndjekin udhëzimet e agjensisë. Ne me njëherë kemi marrë masat e nevojshme për fillimin, për të përgatitur për këtë vendim dhe për të zbatuar në përpikmiri si pas kërkesës e tyre. Ne mendojmë se këtë vendim do t'i ketë sfidat e veta për neve si ndërmarrit, për arsye se ne si ndërmarrit ndërmarrit publike banisore ka 13.000 klient dhe mënyra e zarfimit e faturave në zarfa do të ketë vështërësit e veta për arsye se e nga dalësën kohën e shpëndarës e faturave, rrjedhimisht në momenti që ne vonojmë faturat të klientet në dikon dhe për dhe ne inkasim. Kompania rajonale pastrimi nuk do të ketë këtë problem, pas si zarfat i aplikojnë që 6 vjetë. Kompania pastrimi gjithsej ka 72.000 konsumator të anvisnis që ju kryin shërbim dhe e faturan e komunën e Prishtinës, duke ditur që nga viti 2018 ne veqemi duke e praktikuar një qëtë t'il, sigurisht që për një është bërë praktik e zakonçme dhe nuk është do një sfit kjo gjë për një vend. Dhe sigurisht për çdo gjë ne vetë që kemi jemi dakorduar me edhe me agjencionin për privatësi që do ta respektojmë dhe jemi në vazhdimsi duke u përpjekur që ta respektojmë. Sigurisht që në të ardhmen kompania do ta përcaktoj edhe një zyrtar lidhur me këtë çështje. Ju flet Prishtina provoi, por nuk ja doli të marrë ndonjë koment nga KEC për këtë vendim. Qytetarët thanë se u vjen mirë që u fshihen të dhënat për borxhe. Jemi se kështu zakonisht po na lënë për derë edhe për na humë, për në gjunë era, kështu me zarf është pa mirë pa. Qytetarët që nuk i marrin faturat në zarf mund të ankohen të agjensia për informim dhe privatësi. Kompanitë shërbyese që nuk respektojnë vendimin, ka gjasë të marrin gjoban nga 20 deri në 30.000 euro. Edhe ata që kapën duke hapur zarfin e huaj, ka gjasa të ndëshkohen, pasi kjo përbën e vepër penale. Pyet
pyetje se çka të pëlqen në Prishtinë, kësaj radhe janë përgjigjur banorët e lagjës Arbëria në kryeqytet. Të lagjët i kanë të shumta, të cilat janë nga kryesorët, i mësojmë nga kjo rubrikë cilën e ka realizuar Birina Dëshlaku. Këtë javë në rubrikën Qkes të pëlqen, kemi ardhur këtu në lagjën Arbëria në kryeqytet, se cilat janë kërkesat e banorëve të këtushëm, për të cilat ata mendojnë se ka nevojë për më shumë punë, e ndjekim kronikën në vazhdim. Problemi të rrugë, të qenë, e nda cak që ka plët rrugicat kësaj dhe problemi mai madh për fëmijë dhe për njerëzit që quen me nxes heret dhe që ditëm qysh nuk kujdeset kërkush për këta qenë me eliminu ose me që dikon këta e dhonë për shumë për një fëmijë i thuj një dhe i paguin 10 euro ndërsa për qenë nda cak 50 euro nësusht për mu nuk u nërmole kja dhe qenë do t'i zhdukun. Që gjithë 10.000 ka njerë, ka gra, që quen me nxes heret, 10-15 qenë në gjithë rrugicë ka. Mu personalisht vetë më kanë sulmu, su në quenan me nxes heret vrapoj, quenan me nxes, mu dyherë më kanë sulmu. Për fatë mirë që une nuk tut në dhe marrë gjithë me veti diçka në dorë kështu, se ka shumë qenë ka, e pa besushme së ka shumë. Me trotuare, trotuarët i lojnë kerët njerëzit ka dojnë, policia nuk merret me atë punë, hiç kurrier, gratë me fëmijë do të më shkumë mendisit rrugës, me mbeturina është katastrofë, këto marketet, si kemi këto 6 markete, këtë i ullin mbeturinan, ku jenë këtu për banorë, këtu, si jenë këtu koshat e mbeturina, është merë, Prishtina s'ka kur fërë infrastrukturë, zero, për gjithë shka. Duhet se cila ndërtes me pas vendin e vetë ku me e lonë bërlogin. Jo, një objekt është për një vanë ku i lojnë në beturinë, atë është për dhët pas për të objekte. Të të mërë që ka punu, kjo është katastrofë në Prishtinë. Kjo si me konë në shekullin 150, ku da di unë. Banoj këtu në rrugën Bashkim Femiu. Momentalisht problemi kryesor është rruga që është e shkatruar me gjysa për shkak të shtyllave që ndërtu me banesat këto anën tjetër. Pa që shpeshini jo në rruga ka shumë gropa, ka vazhdimisht ka investime kështu të vogla, po kjo pak ma tepër është problem. Për ndryshe investime jo në bonë në ndryshimi publik, ka dritat, ashtë i ka regullu së fundi edhe dritat. Pak ma tepër, normal është pak duhet me qenë ndërgjësimi qytetarëve, ma tepër për higjienë, për pastërti, janë vendet ku janë të vendosur në kontinjerët e krejt, po nuk ka këtu shumë punë komuna, unë mendoj që duhet se cili mu vedisu. Nuk ekziston trafiku urban, një autobus i trafikut urban nuk qarkullon kënina. Këndej, kemi bo kërkes nga komuna, disa herë, kemi shkrujt edhe në përrjetet sociale dhe që të aktivizohet një vijet trafikut urban këndej, po kot. Rruga Bashkim Femiu e arkitektit matë njoftur të Prishtinës me vitet tonë ashtë, ka 10 vite që është e shkatruar, e dëmtuar ashtë shumë, kuj si bjen dërmend me renovu, me ndërtu, me bani një stazë për këmpësore, një stazë për biciklista, për kjo është e kotë. Tjetra këtu, me vite, që 2 vite ka filluar kjo rrugë, dhe vazhdojnë një ditë punohet, 2 javë s'punohet. Ndërsa fati ndërtimit saj ka qenë i për rezultatëve të komunës, i thonë që do të kryet për 3 muaj.
Rikthimi tani në studio do shkoa për mysafirët e mi për këtë javë. Tëftuar kam zëdhënësën e kompanisë rajonale të ujësilësit Prishtina, zonja Arjeta Mjeku, mirë se erdhët në emisionin, ju fletë Prishtina. Faleminderit Arnesha, knasi e jona. Faleminderit shumë, si dhe inspektorin e poksoj kompanije, zotër Qamil Hasani, mirë se erdhët, faleminderit. Arjeta, po e fillojmë me juve me të parën, në botën, në kohën kur është digitalizuar gjithçka dhe në basë kemi haruar shkruajmë me shkrim me dorë, ju e kthyet një metodë të kahershme dhe me bukur shkrim, adje, në rrjetet sociale, të PR-it themi të kompanisë rajonale ujësielësi, thirrjet për shtetarët për paguar borxhet dhe gjithçka tjetër. Si lindi kjo ide sepse bëhet nami në rrjetet sociale dhe në portale kudo në atë nismën tënde të fillimit? Po realisht nuk e kam prit që do të bëj kaq buj kjo shkrimi dorës. Mirë po duke punuar me fëmijët e mi në klasën e parë dhe në klasën e pestë, më lindi ideja që të lidhi të tashmën me të kaluarën, sepse kur isha në klasën e 2 dhe 3, isha e njohur për bukushkrim në atë kohë, dhe mësuesja e ndjera Lumnie Mustafa ma merrte pletorën dhe e barte të klasët e tjera dhe të shkollat e tjera, kështu që më lindi kjo ide duke punuar me fëmijë, dhe thash të bëj diçka më ndryshe se komunikatat e zakonshme që i shohim. Se komunikatat e zakonshme e lidha zhvillimin e teknologjisë me diçka të vjetër, më thonë me shkrimin e dorës, që ne gativet që kemi harruar, është mirë që ta kemi bukur shkrimin, kështu që u mundova ta bëj një ndërlidhje të së shkuarës me të tashmen, në mënyrë që të shërbeje edhe për gjeneratat e reja që nuk duhet harruar bukushkrimi, drejtshkrimi i gjuhës tonë të bukushqive. Gjithsesi ju po jepni mesazhe dhe të tjera me festa të caktuara, pra shikues kjo është zyrtarja e KRU ujësielësit të Prishtina, që ka sjell këtë stil ndryshe të komunikuarit me qytetarët. Po fillojmë me punë të tjera, ju kemi parë aksione kudo në terrenet, ju e mbuloni gjithë regionin, me qimi për Prishtinën po flasim sigurisht më shumë për Prishtinën. Sa ka bëzhvillim Prishtina ndaj kompanisë rajonale? Ne jemi kompani regionale, ne menaxhojmë me 8 komuna në zonën e shërbimit, pra rreth 40% të territorit Republikës Kosovës. Ne kemi dikun mbi 170.000 konsumator që u ofrojmë shërbime për ujësielës dhe kanalizim. Gjithë regionit. Gjithë regionit. Mirë po, nëse flasim, me njëherë bëjmë një ndarje të anvisrisë me bizneset, sepse 80% e sasisë ujë shpenzohet nga anvisria, ndërka që borxhet e anvisrisë ndaj kompanisë rajonale të ujësielësit Prishtina janë mbi 40 milion euro, ndërsa bizneset e vogla dhe të mëdha kanë borxhe mbi 5 milion euro. Institucionet shtetërore janë pagues të rregullt, ndonjëherë mund t'i vonojnë nga 2-3 muaj faturat, mirë po pavarësisht pasaj paguajnë, janë të rregullt. Ne pikrisht që të mbledhim borxhet e vjetra dhe të mbledhim edhe borxhet e tanishme që janë, domethënë faturat që vinë çdo muaj. Vitin e kaluar kemi pas një vit mjaft të suksesshëm. Kemi zhvilluar aksione në gjithë zonën e shërbimit, filluar me Prishtinën, Graçanicën, me fshatra, pastaj Shtimin, komunën e Lipjanit, fushë Kosovës, kemi bërë aksione falja dhe mediave të Republikës Kosovës dhe asistencës së policisë së Kosovës që na kanë ndihmuar mjaft në këto aksione dhe kjo ka bërë që të kemi një rritje më të madhe të shkallës së arkëtimit, pastaj rritje të faturimit. Dhe evidentimit të kyçeve ilegale që i keni rregulluar, themi, dhe ata janë futur në kyçe ilegale për të paguar dhe për qenë faturues të rregullt. Po normalisht, mirë po, nuk mund të barazohet një qytetar që ka kyçe ilegale, që ka e përdorur ujin në mënyrë ilegale me vite tëra, me një qytetar që është i ndërgjegjshëm për këto. A ka borxhe më të mëdha Prishtina sepse ju mbulon gjithë regionin? Normalisht, qytet është zona më e madhe sigurisht që ka borxhet më të mëdha të kryeqytetit. Sa ka qytetar ose konsumator që me vitet tona se ka paguar dhe ku shkojnë ato numrat e vjetëve që se kanë paguar fare ujin? Ka qytetar që ndoshta nuk janë edhe të shumë mirë, po ka qytetar që nga pas lufta nuk e kanë paguar asnjë cent të vetëm për shërbimet e ujësielës dhe kanalizimit. Dhe zakonisht kemi has, edhe në bazë statistikave që ne i kemi dhe analizave që i kemi bërë në teren, kesh përdoruesit më të mëdhenj të ujit pishën janë po këta qytetarë cilët nuk kanë paguar fatura për shërbimet e ujësielësit. Mirë po, që nga viti kaluar, ne kemi ndërmarë këto aksione, përveç aksioneve për shkyqe nga sistemi furnizimit me ujit pishëm, ne jemi duke procesuar për kallëzime penale gjitha kyqet ilegale, sepse nuk mund të asesi që një konsumator ilegal të barazohet me një konsumator të rregullt. Inspektori me siguri mund të tregojë edhe sa kyqe ilegale. Do të ndëlidhme me inspektorin direkt me çim në këtë temë. Ju ke thashë që kemi parë shumë aksione, ju jeni një prej atyre inspektorëve që delin në terren kudo në regionin e Prishtinës. Sa hasni në kyqe ilegale dhe si arrini të detektoni ato? A duhet keni asistencë të policisë gjatë kohës sepse po besoj që ka edhe kërcënime padyshim si çdo punë tjetër e inspektorit? Si është për ju një ditë pune?
Gjatë vitit 2023, kemi hasë në 220 lidhje ilegale dhe kemi bo bi 70 kallëzime penale. Pra, këto kyqe ilegale në gjithë regionin e Prishtinës. Ku keni hasër më shumë? Në Prishtinë, në fshatra, në komunat tjera? Ku jemi më teksuara? Në Prishtinë, po ka edhe në për qytetet tjera. Fshatrat e abuzojnë më shumë, a kanë mundësime të jetë infrastrukturore? Abuzojnë, gjatë verës më shumë po i isin. A ndodhë kjo që shtypja ujit ankohen banorët në përfshatrat që zvoglohet bie, përshka këtë këqëpërdërimit të mëshme që ndodhin nga banorët të tjerë qytetarët? Po, zakonisht mas shumë të dëmtojnë lidhjet ilegale, funizimin e ujit. Në thuani, si e detektoni një lidhje ilegale në Tiranë? Është lidhur ilegalisht ai qytetar? E përcjell me apo kalon përmes ulmasit, a ka faturë të hapur? Pra, lëshoni ujin, keni rrjedhje të ujit. Dhe nëse nuk kalon përmes ulmasit, ujmaci, po. Po, devikumi se lidhje ilegale. Sa kërcnoni në Tiranë, zotëri Hasani, ju dhe kolegët e juaj që bëni këtë punë? Kena kërcnime, zakonisht, po gjatë javës kena një herë njoft, kena asistent nga policia, ku kena kërcnime, zakonisht shkojnë edhe me polici. A ka pas raste deri te kërcnimet fizike dhe më të rënda, personale? Ka pas. Ka fyrje, ka sharje, sigurisht? Po, zakonisht që tashtë edhe ju më vidisu pak qytetarët. Pra ju presim pak më mirë. Po më intereson në pjesën e Prishtinës, a abuzohet në ndërtesa kolektive, a ka mundësi të keqë shpërdërimit? Ka, ka. Se ne mendojme të më në përshatra, shtëpia, është me letë qasja dhe mundësia. Ka dhe në për banjese si ndodhin ato, si bën, ku bën? Në çfarë zona, është në podrumet të ndërtesave? Në podrume, mas shumë të në podrume, për pastrim, bën kyqe ilegale. E qartë. Zonja, mjeku, këthemi të ju, si është targeti për këtë vit, të ndikni, të ndiqni këto kyqet ilegale, kudo në regionin që mbulani? O, kjo është një vazhdimësi e viti 2023. Sa e keni minimizuar këtë dukuri, më thoni, më aksionit e dretanishme? Është minimizuar mjaft, mirë po ende ka, ende është një dukuri e shfaqur në rajonin e Prishtinës, pasta edhe në komunat e tjera. Këto aksione, pikrish për këtë arsye, ne kemi marrë inspektorët e rinj që kanë treguar rezultatet shkëlqyeshme para një viti, edhe kemi menaxherin e inspektorëve, i cili është mjaft i përpjekur në punën e tij që bën, ka bashkëpunim të shkëlqyeshëm me inspektor dhe fal punësimit të këtyre inspektorëve, rreth 10 inspektor, 13 apo sa janë gjithsej, 13 apo 20, sepse janë shpërndarë disa edhe në komunat e tjera, fal tyre ne kemi arrit që përmes aksioneve të mbledhim tyrat nga qytetarët të cilët nuk janë paguës të regullë të faturave të ujit, por edhe duke i gjobitur ata konsumator që kanë lidhje ilegale në sistemin e rritë. Cilat janë gjobat përveç kallëzimeve penale që dërgohen? Por realisht ne kemi kërkuar një bashkëpunim më të mirë me komunat përkatëse, sepse viteve para prake u kemi dërguar kërkesë në muajin qershor që të nxjerrin një urdhëresë administrative përmes së cilës do gjobiteshin personat të cilët zihen në flagrancë duke e shpërdorur ujin. Vetëm komuna e Podujevës është përgjigjur në këtë kërkesën tonë vitin e kaluar, por shpresojmë që edhe në këtë vit do të përgjigjen edhe komunat e tjera në mënyrë që të përcaktohen gjobat e parapara për personat fizik dhe juridik, sepse gjobat kanë qenë për personat fizik 100 euro, për personat juridik 300 euro. Mirë po, si pas informacioneve që kemi, nuk është se ka funksionuar atë sa duhet gjobat për ta konsumator. Sa konsumator numëron Prishtina? E kjo, në këru, ujësjelës shifra e konsumatorë? Zakonisht të shifrat në komunën e Prishtinës dhe Fushkosovës shkojnë bashkë, mirë po gjithsej në krejt komunat janë nbi 170.000 konsumatorë. Është një, theme kështu një sfidere, një urdhëre, që ka rekomandim nga Agjencia për Informim dhe Privatësi për ruajtjen e të dhënave, që faturat të futen në zarf, pra mos të shihen të dhënat, që zakonisht ne dim se janë hymjet kolektive dhe fqiu mund të kujshiu, kujshis mja po faturën, borgjën, gjithë shka tjetër. Sa ka me qenë sfiduse me mbulu regionin, Prishtinë një numër të madhë banorve, pra duhet zarf, adresa mbi të dhe gjithë shka tjetër. A e një të e praktiku dhe kur dhëtë nisë të me shpërndarin? Po, shpesher e përmendi një thënje që është nuk ka liber që e zëvëndësëm përvojën. Ne duhet të respektojmë ligjet dhe gjdo ligjë, gjdo regulore që den nga Agjencioni për Privatësi dhe Informim. Ne jemi duke punuar në këtë proces që t'i fusim gjitha faturat në zarfe dhe t'u adërgojmë konsumatorve. Është një regull që ne duhet të respektojmë, jemi për ligjshmëri. Mirë po, kjo nuk do të thotë që fqinit nuk ja hapë zarfin në postat e tyra brenda ndërtesave. Edhe kjo mund të ndodhë? Kjo gjithsesi do të ndodhë, jam mëse e bindur për shkakt përvojave,
sepse gjithmonë fshiut ja kërkon se sa e ka borxhin ose sa ka paguar, a ka paguar fatura. Në krahasim. Nuk është e vështirë ta marrësh nga posta zarfin dhe ta hapësh atë. Pra, thoni se kjo s'ka me ndihmu me mbrojt të dhënat? Kjo mund t'i mbroj, edhe është një liçmëri që ne duhet ta respektojmë, mirë po unë jam mëse e bindur që do të ndodhë një gjë e tillë. Nëse veç një fëqin, ja kërkon fëqin i tjetër të shos se sa e ka borgjin. Ne do i respektojmë këto regula, jo, nuk do t'jetë sfiduese, sepse gjithë që është material shtesë. Po, normal, është kosto shtesë për neve. Ne fatmirësisht kemi arritur që ta kryejmë edhe kredinë Bankës Gjermane për zhvillim deri në vitin 2024 për impiantin e trajtimit të ujit në Shkabaj, pastaj është kosto e lartë trajtimi i ujit dhe shpërndarja e tij te konsumatorët, është një kosto shumë e lartë edhe pagesa që ne kryejmë për ndërmarrjen publike i Iberlepens që ujin e marrim nga kanali Ibrit. Kemi shumë kosto, edhe kjo do të jetë një kosto shtesë, mirë po ligjet duhet të zbatojmë. Mirë po se sa do imbron të dhënat personale në hyrje, sidomos e kam fjalën për hyrje të ndërtesave kolektive, jam mëse e bindur që fatura do futet në zarf, por nëse fëqinit i intereson, a i do e bëjt pa mundurën që ta hap zarfin dhe ta shë. E qartë, përse nuk kemi endemensi për të kryuar ose respektuar privatsin e tjetërit. Kjo është. Po këthemi që kemi po kërka investime kapitale në kërë qytetë, si do mos ndodhë kjo, gjypa dëmtohën, qytetarën besin pa ujë, sa për ndodhë shpesh. Qka për ndodhë mes juve ose drejtorisë komunës këtë rasë investime kapitale ose ministrisë që bëm punime infrastrukturore që po hasin në këto për të lashe? A komunikoj me juve me pytë kësh kyqe e gypit? A dëmtohën shpesh? A keni komunikime që mos miliona është ata qytetarë pa ujë fatkecësht? Pavarësisht komunikimeve, në vitin 2022 dhe 2023 kemi pas mjaft dëmtime të gypave infrastrukturës primare dhe sekundare nga palë të treta, nga operator ekonomik qoftë privat, qoftë komunave përkasit, qoftë ministrive. Gypat shpesh nga dëmtohen pra nga palë të treta, mirë po për hirë të konsumatorve që mos në mbeten pa ujë, ne me njerë të thrasim edhe inspekcionet komunale që dalin në vendin e gjarjes të shojnë se cilat janë humbjet që ka shkaktuar kompania në fjalë. Mirë po për që konsumatorit mos mbetet pa ujë, ne çdo herë dalim dhe e sanojmë gypin pavarësisht se cila palë e dëmton. E kemi bërë një gjë të tillë. Mirë po, a mund të gjobitin këto institucione? Po, në rastet të tjera ne thrasim inspekcionet e komunave për kase. Nëse është në Prishtinë, inspekcionin e komunës Prishtinë, nëse është Podujevës. Po, ne dënon këtë rast vetë komunën? Po, e dënojnë në kompani, varsisht për cila kompani është. A është kompani private, apo është kompani e kontraktuan nga vetë komuna. Mirë po, dëmtimi një gypit e ujësjelësit, përveç që shkakton humbje që qytetarit mos ketë furnizim me ujë të pishëm, shkakton edhe humbje të ujit, cilat e kemi prioritet dhe është misioni kompanisë. Jo, është reduktimi i humbjeve të ujit, cilat në vitin 2023 kanë qenë 57%, dhe këto humbje e kemi obligim dhe misioni juni që në vitin 2024 dhe 2025 të fokusohemi në reduktimin apo zvoglimin e humbjeve teknike dhe komerciale. Në përshatra, zakonisht ka zyrtar, pra ankohen që nuk po bëhet matja e ujmacit, lukletzot, orani, si që quajmë. Sa ka ankesa të qytetarve, ka shikti personelit të KRU Prishtina, që nuk lexojnë ujmacit dhe thonë që faturat e tyre janë paushale me çmime të larta. Dhe sa është i rëndësishëm që qytetari, konsumatori ta ketë ujmacin? Pse duhet ta kemi një pajisje të tillë? Po, ka konsumator që nuk kanë ujmatës individual, sidomos në ndërtesat e vjetra kolektive. Ta t'jem me sinqert, unë personalisht në Ulpian, në ndërtesën time nuk kam ujmatës, dhe faturohemi në bazë të numrit të ndërtesave. Përpjestohet. O, çka është rrezikshmëria në këtë rast? Unë po flas për veten time. Po, sigurisht. Unë duhet patjetër që ta vendosë ujmacin, sepse i kam dy vertikale dhe duhet vendosur dy ujmatës, sepse nëse ekziston vetëm një rrjedhje sa do e vogël brenda ndërtesës, do të më faturohet mua. Dhe mund të shkojë faktura deri në 300 euro, kemi pas raste në ndërtesa tjera, një konsumatori mund të shkojë deri në 300 euro për shkak të rrjedhjes së brendshme. Andaj, në këtë rast, edhe unë, edhe çdo konsumator në ndërtesa kolektive që nuk ka ujmatës, duhet ta vendosë ujmacin në mënyrë që të faturimi të jetë më real. Sepse atë sa harxhon, atë edhe paguan. Dhe jo të paguash për ndonjë rrjedhje, po që i ndodh te fëqinji dhe ti duhet paguash për të. Ta bash faturën e të tjerëve realisht, ta paguash faturën e të tjerëve. Shumë më mirë të kemi një faturim real, është mirë edhe për kompaninë, por për konsumatorin veçanti, për xhepin ekonomik, po për xhepin ekonomik që të vendos ujmatës individual. Për shembull, në hyrjen time janë 4 konsumatorë që kanë ujmatës individual dhe fatura atyre u shkon shumë më e lirë se sa mua personalisht. Sa ju që jeni po. Po, un mund të paguaj diku 15-16 euro, konsumatorit në fjalë, ndoshta me numër të njëjtë banorëve i shkon 8 euro, 9 euro. Do të thonë, secili konsumator i bëj apel
sepse po fillojnë nga vetja ime. Edhe ju ta vendosni ujmatës. Edhe unë duhet t'i vendosi dy ujmatës. Dy ujmatës. Sepse në Lagjën Ulpiona ka ndërtesa kolektive që i kanë nga dy vertikale. Po i treguat. Po në Dardani ka ndërtesa kolektive që janë me tri vertikale. A duhet tre ujmatës? Duhet tre ujmatës ose ta thirrë ndonjë mjeshtër privat, ta bëjë ndërlidhjen dhe të trin linja ti vendos në një ujmatës. Ta bëj ushqyesi apo duhet qytetarët të bëjnë? Jo, qytetarët, sepse gjithçka që ndodh brenda ndërtesës është përgjegjësi e qytetarëve. Ligji për bashkëpronësi e thot shumë mirë që është përgjegjësi e qytetarit. Ne kemi vetëm deri te ujmaci përbashkët, deri te ujmaci i ndërtesës. Jo individuale dhe gëzimet. Për të sa qytetar ose konsumator janë dërguar në përmbarë të përmbaruesit deri më tani dhe sa duhet të jetë borxhi faturës dhe periudha pa paguar e borxhit që këta konsumator dërgojnë të përmbaruesit. Borxh për ne janë dy faturat pa paguara e lartë. Mirë, por ne pra dhe nëse shumë a 10 eurat në dy faturat. Edhe nëse 10 euro, si të janë dy faturat papaguar është bërgj. Andaj, zakonisht ne po dërgojmë për mes postës së Kosovës, kemi bërë marveshje me ta që të dërgohen vërejtjet të konsumatorët për mes postës, zakonisht bërgjët që janë 60 euro, 70 euro, 80, 100 euro, ndërkash të përmbaruesit privat ka nga 80 euro, 100 euro që i dërgojmë për përmbarim, andaj nuk duhet lihen mbi dy faturat papaguara, ne kuptojmë gjendjen ekonomike, mirë po është mirë që bëhet pagesë sepse jo gjithçka varet nga ne, ne kemi edhe organe tjera kompetente që na kontrollojnë. Qartë, një pyetje për zotin Hasani, zotin Hasani, verës sa do t'jeni intenziv me inspektime, duke ditur që rritet mendoj për shfrytëzimi i ujit, hapësirat gjelbruse, obori, boshet, gjithë ata që bëhen. Sa do i rrisni numrin e inspektimeve në teren? Gjatë ditës i bëjnë na zakonisht 50 deri 20 vizita, po verës kena më shumë inspektime. A ka fqinë apo qytetarët asaj zone që ju lajmërojnë potencialisht kush është kishë përdoru si mjetë? Po, lajmërojnë me foto, video. Sa ju ndimojnë këto me indjekë të ndimojnë shumë. Zakonisht në ndimojnë shumë këto. Dhe bëj apel bilu me na, si të shofin se janë të kishë përdoru ujim me na me ju raportu edhe me ju njoftu. A kemi me pas krizit të mundshme për ujtë pëshëm këtë verë, sepse gjithmonë bëhet thirrje për kujdesu dhe duhet kemi kujdes. Ka mund na përsëritet një rastin gjashtë me Badovsin se që patë muaj më parë. Po, më s'keqi, jemi dëshmitarë të viti 2013-2014, kur nivellit e ujit kanë qenë minus 14 metra në nivellin maksimal të kapërderjes dhe kishim rezerva vetëm edhe për një muaj, në mënyrë që të mos vijmë deri në atë gjendje, është mirë që ta shpenzojmë ujin racionalisht. Nivellet e ujin liqenet akumuluese janë mjaftë mirë, diku minus 1 metër në kuotën maksimalit ka përderjes, dhe besojmë që nuk do të kemi krizë për ujtë pishëm, por nëse uji shpenzohet racionalisht, nëse uji nuk keqë përdoret, sepse ajo, si që tha dhe Zoti Hasani, furnizimin me ujtë pishëm mësë shumë të e rëndojnë kyqet ilegale në sistemin e rjetit ujësielësit. Sa më pak kyqe ilegale, apo fare kyqe ilegale, sa më pak keqë përdorime, ujtë do të ka për të gjithë. Po, furnizimin do të jetë i mirë, sepse ne punojmë me kapacitete maksimale në të trija impiantet e trajtimit të ujtë. Mirë po, problemi me Badovsin ka qenë me mangan, nuk ka qenë aqë, është bërë pak me madhe se sa duhet, sepse nivelli nuk ka qenë aqë alarman sa është bërë madhe. Mirë po, përshkak që institutin a rekomanduar, institutin neve nga ka rekomanduar që përshkak të ruajtjes së shëndetit qytetarve, është mirë që atë ujtë mos e pinë deri në një kohë të caktuar, sepse rritjet manganit nuk ka vetëm një liçenit tona, ka në mbarë botën. Zakonisht kjo ndodhë kur ditët janë të nxehta dhe netët e ftohta, hidrotermi quhet, andaj tash nuk kemi probleme me cilësinë e ujtë pishëm, në moment që kemi ndonjë problem, ne e ndërprejmë prodhimin e ujtë, në mënyrë që ata ujtë që e dërgojmë të qytetarët jetë cilësor dhe përpije. Jemi në fund fare, po më intereson një pyetje, sepse ne jetojmë edhe përballemi të tilla situata në këtë region, pse kemi ndërprerje të ujtë sa herë ka rreshje shiu disa ditë, themi rreshje të mëdha shiu, dhe me njëherë i është ajo komunikata juaj për shkak të, kemi reduktime për shkak të reshje për pastrimit ujtë. Po. Si mund të evitohet kjo, që mos ta vrejmë në këtë? Se ne kemi marë trauma, kur ka reshje të mëdhaja, të të me që ndalit ujtë. Si do mos konsumatorit e fushë Kosovës. E kanë këtë problemës shumë të, me një disa lagjët të kryetë qytetit. Ju jeni dëshmitarë që para disa viteve ne kemi bërë një rjetë rritë ujësielësit në komunën e fushë Kosovës, sepse Fushë Kosova është furnizuar nga sistemi i Kuzminit, ndërka 75% e konsumatorët tashmë furnizuar nga sistemi i Shkabajve. Si mund të evitohet kjo që mos kemi ndërprerje? Ne jemi në bisedimet vazhdueshme
kryeshefi i Usjellësit Arsim Fetau me zotin Faruk Mujka nga Iber Lepenci janë në bisedime që të shohin zgjidhje alternative për kanalin e Iber Lepenci, që uji që vijet mos vije aq i ndotur sa ne të mund të mos e pastrojmë apo ta trajtojmë në mënyrë optimale. Dhe mos kemi reduktime ditore të gjata siç ka ndodhur vitin e kaluar. Po, sepse fokusi ynë është këtu, që ujin që e marrim të jetë i pastër për pije. Mirë po, janë bisedimet që po zhvillohen në mes të dy kryeshefave të dy ndërmarrjeve publike, që të evitohet ky problem në kanalin e Iber Lepencit, sepse gjitha rrjedhat e ujrave e lumore, e fushave mbledhen dhe futen në kanalin e Iber Lepencit dhe pastaj uji vjen i ndotur që fabrika që e kemi në Shkuabaj është mjaft e sofistikuar sa që nuk mund të trajtoj ujë që nuk është shumë i pastër. Unë ju falenderoj të dyve për gjitha informacionet që dhatë për shikuesit e Prishtinës dhe gjithë regionit që mbuloni. Punë të mbar, nga këtu ne bëjmë thirrje për gjithë qytetarët ta ruajnë ujin dhe ta paguajnë faturën sepse nuk është kosto lart dhe uji pa ujë nuk kemi jetë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Tashmë dihet që George Bush do shëndrohet në një shesh apo bulevard, projekt në cilin e ka prezantuar në këtë fillim viti Komuna e Prishtinës. Madje kryetari për Palim Rama kishte dhënë edhe një afat në muajin shkurt, pra që në javën e fundit të shkurtit do të qitet në tender ky projekt pra për George Bushin. Megjithatë, nuk ka ndodhur diçka e tillë. Kur pritet të ndodhë dhe apo zvaritet ky projekt, i mësojmë detajet nga kronika në vazhdim. Ende duket si një rrugë që është mbyllur për qarkullim automjetësh, a nëse ka herë dihet që George Bush do të shndrohet në bulevard. Por kjo po ndodh si që ishte thënë, këtu nuk u largua as asfalti, gjë që duhet të ndodhte më 2023-ën, si që pati premtuar kryetari për Parim Rama. Këti të fundit nuk i dolin të sakta fjalët as kur premtoi afate për të ndërimin e këti projekti, të cilin e bëri me 22 shkurt të 2024-ës. Për po ashtu dhe diskutum detalet e sheshit George Bush që në fund të kësa jove edhe do të dalë për tender pra për ndërtime dhe për zhvillim të sheshit George Bush. Do atë sak se kur bëhet kjo nuk ka ende. Disa çështje apo detaje teknike kemi disa vonesa realisht që duhet të pranojmë. Brenda një kohë të shkurt, thejmë ashtu 30 ditëshe, që të tenderohet e njëjta. Komunarët shprehen optimist se punimet do të nisin si vjet. Ashtu që gjatë verës pra të fillohet me punime dhe parashihet që gjithë projektit tentohet tentativisht përfundohet brenda mandatit kryetarit. Pra. Përkundër kësaj, monitoruesit e komunës thonë se është shqetësuese vonesa për iniciimin e procedurave kur bëhet fjalë për projekte madhore si ky i sheshit të ri. Mungesat, vonesat dhe hezitimin e inicimin e këtyre procedurave është shqetësim në vete, sepse edhe pas inicimit të procedurat janë të stërzgjatura, ka afate ligjore të cilat duhet ndjekur, duke llogaritur këtu edhe afatet e kërkesa për rishërtim dhe kërkesave të tjera të cilat mund të kenë operatorët ekonomik, por gjithashtu shtuar faktin edhe ankesave të cilat mund të kenë në organin shërtues të përgjimit të cilat marrin me muaj vonesë. Andaj, Komuna e Prishtinës do duaj që sa më shpejt të iniciojë projekte të cilat i konsiderojnë sa më madhore, sepse ka afate shumë të gjata në procedurat e prokurimit. Qytetarët thonë se kjo hapësirë duhet të trajtohej më dinjitetshëm nga lidershipi komunal, të paktën për shkak të emrit që mban. Vetëm fjala George Bush, emri, e ka atë rëndësinë e vetë. Mos flasim më të tjerë. Kjo dashtë me qenë me të vërtetë që është me ndryquar. Pikë spori ka bërë premtime astronomike, dhe më thonë, mirë po nuk e kam pritë që nuk do të punoj asgjë, dhe më thonë, për shkak se premtime ti ka pas te për të më dhahë. E në zhgënyër? Zhgënyëm total. Për këtë projekt, fillimisht janë darë vetëm 500.000 euro. Kostoja totale nuk dihet ende.
Tashmë se që dini rubrika e përjashtme spionet e UFP-s janë raportimet e juaja që i bënin adresën ju fletrushinës që kanë të bëjnë me gjitha problemet dhe që duhet i zgjidhë komuna e Prishtinës. Ne fillojmë të parën, regjia të lutëm nëse jemi gati, fillojmë një pamje të shëmtuar nga kryeqyteti, as pak të mirë. Shtetari që na ka shuar thotë që deponi e mbeturinash është ndruar kjo hapësirë në rrugën Ahmet Koronica në lagjën Mati 1. Ne si banorë kemi kontaktuar inspekcionin e kryeqytetit, por as nuk janë lajmëruar. Për më tepër, kjo pamje është të tmerrshme, skandaloze dhe po ndodh midis kryeqytetit. Pra këto janë pamjet që na vijnë nga kjo hapësirë e kësaj rrugëje që në fakt nuk i shkon as pak kryeqytetit, plot mbeturina e madje dhe disa duke i djegur ato. Pamje këto që jetojnë shumë komplekse banesore dhe kanë përballë këtë pamje. Vazhdojmë me një problem tjetër të radhës që ka të bëjë me mbeturinat, por jo me neglizhencën e komunës apo kompanisë regjionale pastrimi, por me papërgjithshmërinë e qytetarëve. Qytetari thotë kështu që përkundër që disa herë me radhë janë larguar mbeturinat nga kompania regjionale pastrimi, prap qytetarët e papërgjithshëm po i hedhin bërllogun në këtë hapësirë të rrugës Ndue Përdheshi, anëse kontejnerat janë vetëm larg 10 metra nga këtu. Pra kjo është një raportim i shpesh që është bërë në fakt në adresën ju flet Prishtinës dhe qytetarët e kanë krijuar këtë mini deponi ilegale të themi nga pretesa për të dërguar mbeturinat e kontejnerat që gjenden pak metra më tutje. Ne i kemi përcyer inspektoratit të kryeqytetit dhe drejtorisë të shërbimeve publike për të marrë masa edhe ndaj këtyre veprimeve. Vazhdojmë tutje me një problem që na vije nga ndriçimi publik. Një qytetar ka thënë që mungon ndriçimi publik në një pjesë të shtyllave në rrugën e Qremçabej afër parkut 1 tetori. Dhe ne me njëherë i kemi bërthirje organeve kompetente drejturive dhe na kanë lajmëruar që këtë problem e kanë sanuar dhe kësaj rrugë i është kthyer ndriçimi. Kemi një problem të radhës, ka të bëjë me rrugët dhe infrastrukturën. Qytetari në fjalë na ka thënë që rruga prapa tregut të gjelbër që lidhet me rrugën Sherif Jashari deri te ura e famshme në Mshir, ajo ura improvisuar e hekurt, është në gjendje të tmerrshme. Këto janë fotot, pra uji, një mini liçe themi këtu në rrugët e kësaj lagje, kësaj rruge që ndërlidhet, thotë janë ka gropa të mëdha, rruga është e pakalueshme nga rreshtit të shiut dhe rrugët na janë bërë liçe. Presin investimin nga komuna edhe këta banorë gjithsesi. Dhe fundit që kemi një problem të zakonshëm, trotuaret të bllokuara që nga veturat shoferë të papërgjithshëm, por në fakt kjo pamje na vjen nga lagja Dardania që trotuaret janë shndruar në parking për kombi busat që vinë nga Vushtria dhe Mitrovica, që pra dhe kanë bllokuar këtë qase të qytetarëve. Këtë qëndrime kanë këto automjete që bartin qytetar udhëtar për në Vushtrinë e Mitrovicës e që stacionohen pikërisht në lagjën Dardania. Këto ishin gjitha problemet sa i përket spionit të UFP-s. Sonja dhe zotrin, ka që kishim përgatitur për këtë shtu, një vazhdonit në shuani, të raportoni në adresën një fletë Prishtinës. Emisionin një fletë Prishtina mund të gjenë në kanalin zyrtar në YouTube, si dhe në faqën e Facebook të emisionit. Dritë shtu në nërshme, miru pafshim.